Priten stuhi sërish të alarm në Spanjë. Qytetet e goditura nga përmbytjet pran Valencias në Spanjën lindore u përpoqën të martën për të pastruar sistemet e ujrave të zeza nga balta dhe mbeturinat për të hedhur thas me rër dhe për të anulluar orë të shkollës ndërsa përgatiten për një stuhi tjetër që t'i afrohet zonës. Dy javë pasi përmbytjet më të këqija në historinë moderne të Spanjës, vran më shumë se 200 njerëz, shërbimi meteorologjik i Spanjës, AEMET, lëshoi një alarm portokalli dyti më i madh për shi të dendur ose të rrëmbyeshëm që pritet ditën e sotme në të njëjtën zonë. Shërbimi meteorologjik i Spanjës parashikon të paktën 120 mm shi në 12 orë, ndërsa stuhia nuk pritet jetë aq e rëndë. Ajo mund të jetë shkatëruese për qytetet që përpiqen të rikuperohen. Ndikimi shiut mund të jetë i rëndë për shkak të sasive të baltës që tashmë ka përmbytur zonën dhe për shkak të gjendjes së sistemit kullimit, u tha gazetarve Rosa Tauris, një zëdhënëse e Komitetit të Emergjencave të Valencias. Mira punëtor po pastrojnë ndërtesat duke hequr baltën që është grumbulluar në rrugë dhe trotuare, kanalizimet bllokuara në qytete dhe periferi të Valencias. Komiteti i menaxhimit emergjencave lëshoi një paralajmërim të veçantë duke kërkuar nga autoritetet komunale dhe organizatat e tjera të marrin masa paraprake duke përfshirë mbylljen e shkollave. Tauris rekomandoi që qytetarët që zgjedhin të lëvizin në distancë aty ku është e mundur të shmangin udhëtimet e panevojshme dhe të qëndrojnë të informuar për përditësimet e situatës nga agjensitë përkatëse. Këshilli i qytetit të Sivas, një nga qytetet më të goditur, anulloi orë të shkollës dhe ngjarjet sportive, ndërsa në Aldaja Mfqinje punëtorët vendosën thas me rër për të mbrojtur qytetin. Ne po vendosim thas me rër për të zhvendosur digat që u shkatëruan, për të zëvendosuar digat që u shkatëruan nga përmbytjet e mëparshme, ka thënë punonjësi i bashkisë Antonio Ojeda, duke shpresuar se kjo do të paralajmëronte që proi i Saletës të tej mbushet përsëri. Përveç kësaj, ata pastrojnë kanalet dhe grykat e furnizimit me ujë nga degat e pemve, gomat dhe madje nga pjesët e makinave. Dje u hodhën 10.000 ton mobilje elektroshtëpiake dhe rroba, një sasi pothuajse e barabart me mbetjet që Valencia hedh në një vit. Paralajmërimet e shërbimit meteorologjik të Spanjës mbulojnë një pjesë të madhe të bregdetit mesdhetar të Katalonjës, Valencias dhe Andaluzisë dhe ishujt Balearik.